Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Prishtina zyrtare shpreh rezerva për mënyrën se si vendet e Kuindit treguan mbi vendimet e marra për shprosimin e verit të Kosovës. Përmes një deklarate zyrtare thuhet se qendrimin e fjalë konstaton në mënyrë të gabuar gjendjen faktike dhe bën vlerësim ligjor të pabazuar në argumenta. Në reagimin e qeverisë thuhet me propozim të Ministrisë së Mjedisit ka filluar procesi shprosimit të pronës palueshme në disa komuna të Republikës së Kosovës sipas ligjit në fuqi për shprosimin me qëllim të ndërtimit të projekteve infrastrukturore. Krahasaj, qeveria e drejtuar nga Albin Kurti sqaron se edhe pse ligjet e Kosovës lejojnë marrjen e vendimit përkundër procedurës së nisur para gjykatave, qeveria priti vendimmarrjen e gjykatave përpara se të vazhdonte me vendimin përfundimtar. Bullgaria ofron mbështetje për Kosovën. Ambasadori i Kosovës në Bullgari, Haxhi Bajraktari, zhvilloi një takim me zëvendës ministrin e jashtëm të këtij vendi, Ivan Kondov. Sipas njoftimit të Ministrisë së Jashtme në Prishtinë, Kondov vuri në duke se Kosova mund të vazhdojë të mbështetet tek Bullgaria edhe në të ardhmen. Ai nënvizoi rëndësinë e komunitetit bullgar në Kosovë si një urë natyrore miqësie dhe përshëndeti përpjekjet e fundit për të ndërtuar një shoqëri multietnike me mundësi të barabarta për gjithë qytetarët. Në këtë kuadër, Ministria e Punëve të Jashtme Bullgare tha se u diskutuan dhe disa nga problemet të komunitetit bullgar në Kosovë dhe mundësitë për zgjidhjen e tyre. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni kujtoi të mandatuarit për qeverinë e re rëndësinë e miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Nuk mendoj se situata ka ndryshuar në mënyrë drastike prej përpara zgjedhjeve dhe deri më sot, deklaroi euroambasadori David Gir. Në intervistë televizive ai argumentoi se pas bisedimeve të mundimshme dy vjeçare me Bullgarinë është arritur merrveshje me të cilën u zhbllokua procesi integrimeve europiane të vendit, por dhe me cilën vendi ka ndërmarrë detyrimet caktuara. Pjesa e saj marrveshje ishte se kishte ndryshime në kushtetut për të përfshirë persona që identifikohen si bullgar në mbrojtjen e vetë kushtetutës. Kjo nuk ka ndryshuar. Ende situata është e tillë, por kjo do të jetë çështje që qeveria e re do të duhet ta zgjidhë drejt për drejtë, David Gir, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shkup. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Pas përpjekjeve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për ta rikthyer atë si pjesë të tij, ish-kryeministri Sali Berisha në fjalimin që drejton çdo pasdite mbështetësve në balkonin e banesës, u qëndron në arrest shtëpie prej 30 ditorit, tha se Partia Demokratike ka shpallur se epiqendra e programit do të jetë investimi tek qytetari dhe begatia për qytetarët. Betejë jonë është betejë për të ardhmen e Shqipërisë. Për të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë, është betejë për i vendosën e shtetit ligjor dhe Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian. Ai premtoi se nëse Partia Demokratike vjen në pushtet, do të jetë zero tolerancë në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Pas tensioneve në kuvend reagoi dhe kryeministri Edi Rama. Në nisje të postimit të tij në rrjetet sociale, Edi Rama thot se autori i rikthimit kaq shpejt në identitet është një ish kryeministër në arrest shtëpie, një ish zëvendës kryeministër i arraptisur nga drejtësia, një kriminal italian i dënuar në vendin ton, si dhe një program i Rai 3 që i shpalli ata heronj. Sipas Ramës, kjo lojë baltë e radhës me emrin e Shqipërisë duhet futur në llogaritë që do të bëhen në zgjedhjet e afërta. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.